Përpjekja e qeverisë për një vit rresht për të orientuar nxënësit drejt arsimit profesional, duket se ka rezultuar edhe suksesshme, ku sipas shifrave zyrtare janë regjistruar 6000 nxënës nga 3900 regjistrimet të vitit të kaluar. Kryeministri Edi Rama ju drejtua nxënësve duke u thënë pse duhet të zgjidhin arsimin profesional. Përparësia e këtyre është se këta do zhvillojnë shumë orë laboratori dhe kjo është, domethënë, gjëja që me të vërtetë është e profesionit, sepse do njihen me 2 orë për shembull teori dhe pastaj do jenë 6 orë rresht laborator që do testojnë të gjitha njohurit që janë zhvilluar në teori. Se fillimi është presoj. Sigurt që ju keni dalë më të zgjuarit. Se të tjerët kur mbarojnë gimnazin dhe kërkojnë punë, juve do ju kërkojnë për punë. Kështu që kjo është studioni edhe mos u bëni hacker. Ndërsa Ministri Mirqenie Sociale dhe Rinis, Erion Veliaj, tregoi feedbackun që ka marrë deri më tani për shkollat profesionale. Kur kujtoj, sigurisht, Buzagaz, ashtu si dhe ju tjerët, se sa antarët kabinetit kolekt mi, se sa deputet, se sa mishtjer, figurat një ora nga media, kanë hyrë mik për të futur dikë në këtë shkollë, thash, më duket se ja dolëm. Kemi arritur në atë pikë ku po shtyhen njerëzit për të shkuar në një arsim profesional. Një shkollë profesionale në fshatin Sos pritin nxënësit e informatikës. Diplomat e tyre do të njihen edhe në Austri për shkak të një marrëveshje mes dy vendeve.